20 me 101 vota për, u votua nevoja për sjelljen e ligjit për pagën minimale, e cila do të jetë 18.000 denar, do të përfshinë rreth 80.000 punëtor, ndërsa do të vlejë nga paga e muajit mars. Ministja për punë dhe politikë sociale Jovana Trnçevska, duke arsyetuar ligjen, tha se përveç asaj që u përcaktua paga minimale, është ndryshuar edhe metodologjia për harmonizim. Predlog izmenite në zakonot za minimalna plata, se menuvaat kriterijumite za godišnju suglasuvanje na minimalnata plata so 50% od godišnjot rast na prosječnata plata i 50% od rastot na trošocite, soglasno podatocite na Državniot zavod za statistika za prethodnata godina. So cel sistemsko rešavanje na prašanjeto na minimalnata plata, so predlog izmenite se predviduva visinata na minimalnata plata da ne može da bide poniz od 57% od prosečnata plata. Opozita thot se ata do të mbështesin ligjen për rritjen e pagës minimale, por paralajmruan amandament për rritjen e pagave tjera. Kryetari i VMRO të Pomënes, Kristian Mickoski, thot se me këtë amandament nuk do të lejohet barazimi pagës minimale me paga tjera dhe kërkon që qeveria të respektojë marrëveshjet kolektive. Barami iznosët na koeficientite и вредноста на бодот на колективните договори на сите нивоа и во сите области да се согласи со порастот на минималната плата, при што скалесто се зголемуваат платите. И очекуваме од страна на владата, од страна на парламентарните партии, истиот амандман да биде прифатен, затоа што секој заслужува подобро да живее и без разлика на тоа во кој дел во администрацијата имаме вработен, државата, владата треба да покажат одговорност, сериозност и да ги усогласат. Паси че лиги калој филтрин е пар парламентар, тани për të duhet të debatohet në Komisionin për punë dhe politikë sociale dhe më pas të vendoset në seancë.